4, Gati. 3, 2, 1. Loja starton. Fillon koha për të dyja ekipet. Filloni, filloni. Mund të filloni të dyja ekipet, shohim se kush është më i aftë në veshjen e bebeve. Është pej gute bre. Kush do të arrijë që të i vesh këto kukulla më shpejt? Qështu apo? Nina, no, A do të jetë ekipi i këngëtarëve apo aktorëve? Shohim. Kjo ka bën diçka dytë, që kjo... E boni qishën kjo? E boni, e boni, e boni. Që ata e ka pampirse. Na jemi dhe Teuta janë të parë deri me tani. Ja, ja, nuk janë të parë. Teuta e ka pak ma frikë. Edhe Ilberi është afër. Kur ashtu për hajë? Unë e në fëmijë më Ka rrit. po 20 vjetëve që... Që ky jam i u mërdhi, diçka. Thojnë me rëndësi është mos me të njerë të komt. Se të nërë krej trupi. Po. O, qysh e ka doli? Abdaliu, po, a? Edhe më tej të tria, të dyja ekipet pra janë me probleme të vockla për t'i veshur këto bebet. Edhe Para Leonora tyre. shumë afër. Nuk është Leonora afër. Pra të trijat duhet të vishen para se të shtypet gongu dhe të fitohen pikët. Që po trash pi vesh, tha. O, është në dorën mirë! Kjo jam ja ka dajt. Shumë trash pi Kush vesh. është më afër e nis? Ja, qështu zveshën, qka që trash? Është dimër akoma. Dimër, dimër, po. Mu më keni hap teshat më të vogla, e. Valla, po. Pak, Mu më pak keni hap teshat më të vogla. Mirë është në rregull vetëm edhe çorapat, Ilber. Që, Ilber qorapat para këtyre. Edhe Teuta është Qa shumë afër. janë, valla nuk e di. Miri, apo Do shkon është pak të gong më maja mi marrë Miri qëto shkon kuklla. gongun. Gutu, gutu. Jo, jo, Leonora. Krejta, Krejti Krejt ekipi, krejt ekipi. Gutu, gutu. Edhe unë e kreva. Nëse e ka përfunduar njëri, mund t'i ndihmoj tjetrit. Po, e kreva. A i ke kry? Derisa të përfundohen të trija kukullat apo bebet. fantazi është. Se, ma Leonora e vogël. ka përfundu. Teuta e ka përfundu. Gutu, gutu. Gjithçka gati te ekipi i aktorëve dhe Ilberi është afër shtypjes së gongut. Është gati me shtyp gongun. Shtype mëre! Përfundoi gara. Ekipi aktore më të shpejt për pak sekonda. Shumë afër ishin edhe ekipi i këngëtarëve. Qysh mëri ju? Beba e Leonorës është në gjumë. Valla, këto të parën e kom vesh, e kom rahatu, s'di qa bësh Ej, shumë bukur po dukni, a? Shumë bukur po dukni. Pra, bebe duhet t'i... Ku, të pse? Qetësi. Që tu e pasën shansin, ma. Qetësi, bebe në gjumë. Qetësi. Edhe ju fëmijë të dashur shkoni në shtrat. Fleni super sfidën e shiqoni në reprizë. Se tash ku kam një 100 plus Ka një 18. pampers tjetër? Një pampers për bebin e Fatmirit. Ilber, Hajde. E Pilber, hajde. vazhdoni, vazhdoni. E një të pa parë. Mbaroj gara veshja e bebe, fitoria i takon ekipit të aktorëve. Ma shumë, ma shumë. Kjo lojë ka 10 pikë, ndërsa rezultati është 20-10 për aktorët. Na vesh më për radhë.